Mirëmbrëma. Mirë se vini në emisionin në Shënjestër. Ervis Martina, i njohur si mbreti i kumarit në Shqipëri, vazhdon të jetë i zhdukur prej datës 10 gusht të këtij viti. Dhe duket se fati i tij do të vijojë të jetë i mbuluar nga misteri përderisa policia nuk ka ende një të dhënë zyrtare apo provë të besueshme për të kundërtën e asaj çfarë ka ndodhur. Një ngjarje mbuluar nga misteri që megjithëse janë ndruar dy drejtorë të përgjithshëm të policisë së shtetit, asnjëri prej tyre nuk mundet të na thotë ende dhe sot çfarë ndodhi me personazhin e famshëm të botës së krimit. U arratis apo e rëmbyen dhe e vran. Kryeminist i vendit Zoti Edi Rama në momentin kur Muhamet Rrëmbullaku mori detyrën si drejtuesi përgjithshëm i policisë së shtetit i lakt titë të fundit afat 100 ditë. Që të jepte përgjigje për fatin e mbretit të lojrave të fatit, por ndonë se ky afat përfundon brënda 28 orve, ende policia nuk e ka një përgjigje zyrtare. Por ndërsa fati i Ervis Martina i babai 4 fëmijëve, nuk dihet shumë ngjarje të ndodhura për para zhdukjes së tij, që lidhe me personazh, pra me këtë personazh, e kanë bërë enigmatike historinë e zhdukjes. Për një nga këto ngjarje do flasim edhe për në këtë mbrëmje, do flasim për atë që njihet si masakra e Milotit, një atentat mafios ndaj Ylli Brahjas, ose i njohur me mbiemrin Brahimi, i cili në fakt është konsideruar si krahu i djathtë i Ervis Martinajt, atentat që u krye më 22 korrik 2022, ku Ylli Brahja mbeti i plagosur rënd, po për fat të mirë mbjetoi, ndërkohë që viktim mbeti miku i tij Klisman Preqi, i cili i kishte mbjetuar vetëm pak javë përpara se të ekzekutohej një tjetër atentati të mirë organizuar. Përse u qëllua Ylli Brahja dhe Klisman Preqi në ngjarjen që vinte vetëm 18 ditë përpara zhdukjes Ervis Martinajt, dhe nga ana tjetër vetëm 5 ditë pas masakrës tek mbikalimi i Fushkrujës ku gjeti vdekjen Brilant Martinaj dhe miqtë e tij Besmir Hoxha dhe Dikler Vata. Përse Ylli Brahja ishte vënë në shënjestër të atentateve, duke kujtuar këtu në fakt që ky ishte atentati i tij i dytë ndaj tij, cili ishte ky personazh që ne e kemi cilësuar si një emër me plot dritie në botën e krimit dhe ai ishte sulmi ndaj tij dhe Klisman Preqit. Breshëria e fundit e armëve që po korte pjesën e mbetur të grupit të Ervis Martinajt. Për gjitha këto detaje do flasim të mbrëmje, do kem të ftuar Eni Ferati, gazetar nga Euronews Albania. Mirëmbrëma Ferat, mirë se erdhët. Dhe Shëmsi Prenqi, ish drejtues i lartë i policisë së shtetit. Mirëmbrëma zoti Prenqi, mirë se erdhët. Përpara se të ndalemi tek biseda në studio, do shkojmë tek një material që do të na hedh dritë mbi masakrën e Milotit, se si ajo ndodhi, çfarë thanë dëshmitarët okular, po hyrja e këtij materiali do të jetë pikërisht me fatin e panjohur të Ervis Martinajt. Shkojmë në material dhe kthehemi për bisedë në studio. Asgjë e njohur rreth fatit të tij. Edhe pse kanë kaluar më se 5 muaj, nga zhduke e pandriçuar, e ati që deri dje njihej si mbreti Bixhozit, Ervis Martinaj, vazhdon të jetë i humbur. Enigmat vazhdojnë, ndërsa familia këmbgul sa i është rëmbyer dhe vrarë, dhe pas skrimit makabër, qëndrën njerëz të politikës. Ndonë se kryeministri i la afat, drejtori të përgjithshëm të policisë së shtetit, Muhamet Rrëmbullaku, për fatin e Martinajt, ende nuk ka një përgjigje. Drejtori i policisë së shtetit duhet të sigurohet dhe të sigurohet që kjo dilemë të marrë fund, sa më parë. Dhe nëse i kërkuari është vrarë, t'i thuhet publikut që ky është vrarë, nëse nuk është vrarë, të gjendet, kapet dhe t'i jepet drejtësisë. Ndërsa Rrëmbullaku që zvendësoi Gledis Nanon, përsëriti refrenin se hetimet për rastin janë në rrugë të mbarë. Jemi në ecuri të procesit, qartë jemi në krye të detyrat deleguara nga prokurori, punohet me grupe mikse. Por ndërsa babai i 4 fëmijëve u zhduk pa gjurmë në gusht të këtij viti, teksa ishte në kërkim ndërkombëtar, grupet rivale kishin kohë që kishin nisur fushatën për spastrimin e ushtarëve të tij, duke zgjedhur kohë pas kohe të kafshonin fort pjesë nga trupi i coptuar i grupit të atij, që dikur cilësohej si i paprekshëm i botës së krimit. Ku ende pa e marrë veten nga humbja e rëndë që pësoi me ekzekutimin e kushuririt të tij, Brilant Martinaj, dhe miqve të tij, Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Ngjarje kjo, e ndodhur më 17 korrik 2022, në mbikalimin e Fushkrujës. Ervis Martinaj mori brenda pak javësh një tjetër goditje asfiksuese,
që tregoi fare qartë se kundërshtarët tashmë ishin gjithmonë më shumë një hapër para grupit të tij kriminal. Që edhe pa këtë goditje, duke të ishte mjaftueshëm i dobësuar përballë rivalëve, të cilët, duke parë krahët e pambrojtur të Ervis Martinaj, kishin filluar ta sulmonin atë në pikat e tij më nevralgjike, në sistemin e tij neurotik dhe vertebral, që mbante në këmbë mekanizmin njerëzor, të cilin ai vet kishte përdorur ndaj atyre, që këtë herë ishin armiqtë e tij. Një sulm i tillë do të ishte edhe ai i fundit para se Ervis Martinaj të zhdukej. Sulmi me armë ndaj atij, që njihej edhe si truri në ndeshëm financiar i Martinaj, Ylli Brahia, që mbante edhe mbi emrin Brahimi, apo njohur ndryshe si krahu i djathtë i bosit të lojrave të fatit, të zhdukur tashmë, që prej 10 gushti 2022. Një personazh herë në hije, herë në dukje, që zhdukej dhe shfaqej rishtas në ngjarje të ndryshme kriminale, që më herët kishte qenë i skeduar në çështje droge dhe i përfshirë në lojra fati. Por që edhe këtë herë do t'i shpëtonte paq një tjetër atentati të rëndë ndaj tij. Fat që nuk do ta kishte shoqëruesi i tij, i riu Klisman Preçi. Sken krimi, që u zhvillua mbrëmjen e 22 korrikut 2022, pikrisht në hyrjen kryesore të banesës së Ylli Brahjas. Aty, ku ai do të mendonte se do të ishte më i sigurt se askund tjetër. Por që autorët e kishin zgjedhur banesën e tij në qendër të Milotit, si vendin më të përshtatshëm për t'i dhënë goditjen e radhës, me qëllim eliminimin e tij. Plumba të panumërt, të derdhur ndaj makinës së tij të blinduar, që nuk mundi t'i shpëtonte jetën mikut të tij, i cili ishte ngjitur në makinë me mikun e Martinajt, vetëm 10 metra larg nga vendi ku u qëllua, i cili, edhe pse u dërgua me urgjencë drejt spitalit të traumës në Tiranë, ndërroi jetë gjatë rrugës. Ndërsa Ylli Brahia mori plagë të rënda, por mundi t'i shpëtoi edhe këtë herë atentatit të radhës ndaj tij, pas një kurimi të gjatë në spitalin e traumës. Më datë 22 korrik 2022 rreth orës 20:50 është njoftuar sala operative e komisariatit të policisë Kurbin se në qytetin e Milotit të shëlluar me armë zjarri dhe përpasoj ka viktima. Gjatë rrugës është komunikuar me oficerin e policisë sa apo i cili ka pohuar se janë dëgjuar të shtënë me armë zjarri pranë banesës së Ylli Brahjas, pranë postës shqiptare në Milot. Sa apo është mbërritur nga ana jonë në vendin e ngjarjes në sheshin e pallatit pranë banesës së shtetasit Ylli Brahja, është konstatuar një mjet Forestra Toyota Land Cruiser, ngjyrë zezë, e dëmtuar me armë zjarri. Pas komunikimit me punonjësin e policisë, u mësua se në automjetin Forestra Toyota kanë qenë dy persona, Klisman Preçi dhe Ylli Brahja. Të dy këta persona kanë mbetur të plagosur me armë zjarri dhe janë dërguar në spital me makinë private, ku Ylli Brahja është dërguar fillimisht në spitalin rajonal të Lezhës dhe më pas në spitalin e traumës në Tiranë, ndërsa Klisman Preçi është transportuar në drejtim të spitalit të traumës, ku kanë bërritur pa shenja jete. Grupi hetimit konstatoi në vendngjarje një automjet të blinduar, tip Forestra Toyota Land Chrysler, ngjyrë të zezë me targë SK1447BA. Automjet ku viheshin re dëmtime të shumta si pasojë shpimit nga plumbat, kryesisht në pjesën e pasme të tij, si edhe në xhamin e parm të krahut të majtë të shoferit, xhami i cili ishte plotësisht i dëmtuar nga preda e armëve të zjarrit, çka tregonte se automjeti ishte qelluar nga pas dhe objektivi ishte eliminimi i Ylli Brahjas. Ndërkohë që në vendngjarje, duke filluar nga dera e shoferit në tokë, grupi hetues konstatoi njova gjaku në formën e shputave të këmbëve, të cilat vijonin me ndërprerje deri në asfaltin e shëtitore së qytetit. Në momentin e këshyrjes së automjeti u rezultua i ndezur, ndërsa të dy dyert e krahut të majt u fiksuan gjysmë të hapura. Nga dera e shoferit u konstatuan gjurmë këmbësh me një gjatësi prej 20 metrash që mbaronin në asfaltin e shëtitores dhe që përkonin me ato të Ylli Brahimit, që ishte larguar me vrap për t'i shpëtuar plumbave. Po kështu, në vendin e ngjarjes u gjetën dhe u fiksuan si prova materiale 108 gëzhoja, model 56, kaliber 7.62. Vetëm një orë nga ndodhja e krimit, grupi hetues u njoftua nga policia,
se je shumë larg vendit e ngjarjes, kishin gjetur një makinë të djegur. Makinë, ku pas verifikimit u gjetën edhe dy armë, që mendoheshin se ishin përdorur në krim. Në orën 21:30, u mor njoftim nga sala operative e Kurbin se në vendin e quajtur Fshati Gramzë, rreth i Kruj, po dishej një automjet dhe mund të kishte lidhje me ngjarjen e ndodhur në afërsitë të postës së Milotit. Nga këqyrja, automjeti i djegur plotësisht rezultoi të ishte i markës Audi A7, ku brenda tij u konstatuan dy armëzjarë Kalashnikov, me nga dy karikatorë secili. Të nesërmen e ngjarjes, më datë 23 korrik 2022, u bë kqyrja me detaje, me ndriçim natural i dy mjeteve, konkretisht, mjeti Toyota Land Chrysler, ngjyrë zezë me targa SK1447BA e blinduar. Gjatë kqyrjes u konstatuan në brendësitë e automjetit 4 preza të tjera, si ato të armëve të zjarrit, si dhe 68 dëmtime prezash të shkaktuara nga arma e zjarrit, me dritim nga mbrapa para dhe nga ana e majt në të djathtë të këtij mjeti. Gjatë kqyrjes së automjetit Audi A7, për shkak të djegjes së tij plotësisht, nuk u bë i mundur identifikimi i numrit të shasisë. Personi i parë që transportoi Udi Brian fillimisht drejt spitalit të Lezhës ishte Edison Leshi, banori i Milotit, i cili rrëfeu për grupin hetues edhe këtë moment. Në kohën kur u qellua me armën ndaj Klisman Preçit dhe Hylli Brajas, Brahimit, unë kam qenë në Laç dhe isha duke udhëtuar në drejtim të qytetit të Milotit me makinën tip Audi A4. Kur kam arritur në Milot, pash se në rrugën kryesore të qytetit ishin grumbulluar shumë njerëz dhe dallova se në rrugë ishte i shtrirë Hylli Braja, që ne e njohim si Hylli Brahimi. Ishte i gjakosur dhe me zifliste. Njerëzit që ishin aty më thanë çoje në spital, se është në gjendje të rëndë. Unë bashkë me njerëzit që ishin aty e kemi vendosur në makinën time dhe jam nisur në drejtim të spitalit të Lezhës, ku e morën mjekët. Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër. Ferati, do ta nisim së bashku. Gjaja Ervis Martinajt, Faik Martinaj, në një bisedë të gjatë telefonike që kam patur me të, më ka deklaruar që pas zhdukjes një piti, është politika shqiptare dhe i është në fakt ka akuzuar direkt kryeministin e vendit, zoti Edi Rama. Por pyetja ime për ju është kjo, a ka të reja nga hetimet dhe cilën pist po beson më shumë policia e shtetit? Një skenim të ngjarjes apo rrëmbim dhe vrasjet e Ervis Martinajt? Djenin time të pak të nëzyrtarisht nga policia janë kryer disa veprime hetimore, ka patur kohë mjaftueshme në fakt i gjithë struktura e policisë që është përfshirë këtë hetim, por edhe prokuroria e Kurbinit janë kryer disa veprime, por ende nuk është ajo prova e cila mund ta bëjë policinë që të dalë dhe të japi minimalisht se kush është varianti ku po i mshohet më shumë hetimit. Patjetër që dyshimet kryesore mbeten të një rëmbimit mundshëm me pasojë eliminimin fizik të tij, megjithatë edhe kjo pistë duhet marrë me rezervë për sa kohë janë vetëm disa prova jo shkencore apo që të merret si e qëndrueshme për ta mbyllur historinë. Nga ana tjetër është pa kuptim se si ky hetim i cili me sa duket ka vështirësitë veta, me sa duket pasti fshihet një grup i strukturuar kriminal, me sa duket është lidhur edhe me ngjarjet e tjera të cilën ju sapo e anoncuat dhe me të drejtë. Dhe do të kemi detaj shumë interesante në fakt. Fokusuar edhe vrasjes Yli Brajt apo Brahimit, sepse është ngjarje e cila në dijenin time është ndërlidhur dhe është hetuar edhe si e ndërlidhur me masakrën e Fushkrujës ku në Shënjestër ishte Brilant Martinaj, i afërmi Ervis Martinaj. Dhe po thoja që është e pa kuptim se si kur po haset kjo shkallë vështirësie dhe prokuroria e Kurbinit e thënë me fjalë të thjeshta nuk po arrin dot në një konkluzion. Megjithëse i ka kërkuar policisë të kryejë dhjetra hetime, pse ende prokuroria e posaçme spak nuk po lëviz në këtë drejtim? Pse do, ajo do ta diskutojmë këtë gjë, sepse më intereson shumë edhe në pjesën e dytë, po dua të ndalem pak edhe tek agjenti operacionale, si jeton Lami, është arrestuar si njeriu i fundit që e shoqëroi Ervis Martinaj gjatë kohës që ishte në arrati, përpara se në fakt ai të zhdukej. Ai ka ofruar prokuroria dijenin tuaj një status të penduari dhe a ka folur jeton Lami për këtë ngjarje, sepse mund të jetë në fakt edhe njëri i vetëm që mund të ndihmoj hetuesit për këtë çështje. Në dijenin time ka patur tentativa disa herë për të marrë deklarime nga ky shtetas, them deklarime me proces verbal në bazë të kodit procedurës penale, por sipas burimeve është hasur në një mungesë bashkëpunimi nga ana e këtij fundit. Unë nuk e di zyrtarisht, paktën nuk na është
konfirmuar, qoftë edhe mbrojtësit e tij nuk e konfirmojnë faktin që atij t'jetë ofruar statusi i bashkëpunëtorit të drejtësisë. Patjetër që kjo është një nga mënyrat logjikisht që prokuroria ta ketë përdorur si kartë për të zbardhur ngjarjen. Por është e vështirë që në gjykimin tim që jeton Lami, një oficer i ri i forcave operacionale me një karrierë jo shumë të gjatë dhe të ndritshme në policinë e shtetit, të flasë për sa kohë që kjo çështje mbartë kaq shumë ngarkesa dhe sigurisht në rast se shteti, prokuroria, policia dëshiron vërtet ta bëjë jeton Lamin të pandehur drejtësisë, në radh të parë do t'i ofrojë atij garanci për jetën e tij, familjarëve të tij, por edhe shumë rrethana dhe kushte tjera që duhet të piqen këtë rast për ta zbardhur ngjarjen edhe nga dëshmia fare e vogël që mund t'i japë jeton Lamin. Zoti Preqi, kryeministri i vendit, zoti Edi Rama, la 100 ditë afat për zotin Rrumbullaku që thithe dritë mbi fatin e Ervis Martinajt. Unë dua s'par një mendim nga ana juaj, si një ekspert me përvoj, ish drejtor policie, keni mbajtur postet më të larta drejtuese në policinë e shtetit. Çfarë besoni ju realisht? A është larguar, pra është një skenim nga vetë Ervis Martinaj, apo kundërshtarët e tij shumë duan thënë, e kanë rrëmbyer dhe vrar atë sikurse pretendon dhe këmbgul familja? Po, Klodi, falënderit. Numruar në ditë kalendarike, nesër mbushën plot 100 ditë. Që nga dita kur kryeministri i Shqipërisë ka prezantuar drejtorin e ri të policisë, një oficer me karrierë të gjatë në policinë e shtetit për 34 vjet, në detyra nga më të ndryshmet policisë shtetit, përfshi edhe shërbimin e kontrollit brendshëm të policisë, tashmë Agjencia Mbikëqyrjes Policore. Din gjithçka për çfarë është bërë në policinë e shtetit, din gjithçka mbi rekrutimet që janë bërë vitet e fundit në policinë e shtetit, mbi normat dhe shkeljet që janë bërë në këtë procedurë, din gjithçka edhe mbi suportin që politika ju ka bërë disa oficerëve të policisë dhe kanë kapërdirë nganjëherë edhe gjërat pa kapërdishme për t'ju dhënë funksionet drejtuese. Ma shpjego pak si lidhje ka kjo me ngjarjen e Martinajt? Do ta tregoj. Okej. Vetëm me kujdes. Po patjetër, po duhet të jemi qartë edhe për publikun. Shikoj, unë nuk ma prish rrëdhimin logjik të pyetjes edhe po ndërhyre sepse më intereson mendimin juaj, ndaj u kam ftuar, po dua të më lidhni në mënyrë organike dhe me ngjarjen e Martinajt. Do ta lidhi me dy gjëra. Po. Me dy ngjarje që për mua janë vendimtare në policinë e shtetit. Dy ngjarje dhe një slogan. Së pari me thënjën e kryeministit, thënjën e artë, në thonjza, kokën hëngqin, e kishte fjallën për grupet kriminale dhe banda, thënjë sloganin tjetër policia që dua, pra pas të cilës u fshe një strategji e rekrutimit dhe ndërtimit të një organizate tërsisht në funksion të grupeve kriminale, kur them tërsisht, nuk e kam për 12.000 punonjës policie, sepse policia është një organizat me djemë dhe vajzat shkëlqyra. Bjem d'akord këtu. Dhe në mënyrë kategorike rreth 90% e tyre, po, një grup i vogël, po drejtuesi shama, të cilët me pa të drejtë i japin një faturë shumë të rëndë organizatës policisë. Dhe bie d'akord plotësisht me ju, po dua të kaloj pak te rasti Martinaj. Te rasti konkret. Nëse do të ma përsërisish edhe njëherë sinkronin ose nëse ju jeni në gjendje ta riprodhoni, unë kam të mbajtur shënim dhe kam të kopjuar fjalë për fjalë. Kryeministri i drejtohet drejtorit përgjithshëm të policisë ditën e prezantimit, zotit Rrumullaku, i thot, tashmë du të marrë fund enigma e personit në kërkim. E personit në kërkim. Thot, ju du të keni dy aksioma, nëse është i vrarë, du të gjeni, edhe t'i thoni opinionit publik që është i vrarë. Nëse është i gjallë, du të kapni edhe t'a qëni para drejtësisë. Po tek versioni i parë, nëse është i vrarë, duhet ta gjeni. Nuk thot, nuk e qon fjalin deri në fund. Nëse është i vrarë, duhet ta gjeni dhe t'i thoni opinionit publik se është i vrarë. Po nuk thot se duhet gjeni kush e ka vrarë dhe ata që e kanë vrarë t'i dërgojnë para drejtësisë. Po thonë që kryeministri nuk do të zbulojnë autorët, nëse e kuptoj drejt. Pra kryeministri në fjalën që bën tek prezantimi i drejtorit përgjithshëm të policisë flet sikur të jetë palë e një grupi kundërshtar të Vis Martinit. Pra, kryeministri nuk e jep detyrën drejtorit përgjithshëm të policisë që ju zotëri, si drejtor me eksperiencë, si një personazh që kemi menduar të vendosim leadership të policisë, ta gjeni nëse është i vrarë
dhe t'i thoni opinioni publik është i vrarë, por t'i kapni autorët, zbuloni autorët dhe t'i qoni para drejtësisë. Këtë tokë fjalsh, të artikuluar me shumë kujdes nga kryeministri, sepse kryeministri është mjeshtri i fjalës, kështu kemi thënë ju gjithë gazetarët, kështu thotë opinioni publik. Ama këtu është treguar shumë i kujdesshëm. Nuk ka artikuluar ai që kur thoni, ju, zoti Prenqi, që kryeministri duket si pal, ma shtjello pak të lutem? E, pra këtë kjo pjesa po. Që thot nëse është i vrarë, të gjendet dhe t'i thuhet opinionit publik se është i vrarë. Dakor, deri këtu. Por nuk thot tani, mendimi juaj që ta zbulon. Si ekspert edhe tani, si specialist i policisë së shtetit. Këtu, çfarë besoni ju? Duke parë në mënyrën se si kanë rrjedhur ngjarjet, faktet që kanë dalë në media, nga kontaktet që ju keni brenda radhave të policisë. Ervis Martini, do të bijmë dakord të gjithë, të paktën për sa e keni njohur ju dhe e kemi njohur ne, që deri para 10 vitesh nuk ishte personazh i botës së krimit. Ishte një e kemi sqaruar me zotin Ferrati në emisionin e parë në Shënjestër për këtë sezon. Që vjen nga fakulteti në botën e krimit dhe këtu s'ka asgjë. Jo, u kriminalizua pas ardhes në pushtet të Partisë Socialiste kur disa segmente të botës së krimit ju turrën për të marrë aksionet me mbështetjen e politikës. Madje domethënë deri personazhet të familjeve të qeverisë. Në këtë kontekst unë e gjikoj një personazh i vënë në pozita tepër të vështira, edhe për ato tolerimet që mund t'i ketë bërë edhe pushteti i djeshëm për t'u pasuruar në rrugë ndoshta edhe të liberalizuara, nuk po them paligjshme sepse lojrat e fatit ishin të ligjshme në atë periudhë, por në atë kohë është toleruar nga unë ndaj kam thënë e dëshirojë Ervis Martinin të jetë gjallë, që t'i tregojë qeverisë së djeshme dhe të sotmet se sa ju kushton policia, sa ju kushton drejtoria e lojrave të fatit, sa ju kushtojnë drejtuesit e tatimeve, va kam blerë me kaq lek njërin e me kaq tjetrin e me kaq tjetrin e me kaq tjetrin. Besa i din, zoti Prenqi, po jo, po i din ata, po i din dhe opinioni publik. Kjo është shumë e rëndësishme. Po kur është ndryshe ti thot Klodiana Lala, ndryshe ti thot Eni Ferrati, ndryshe ti thot që me, dhe ndryshe ti thot për para drejtësis a i që i ka poshtruar dhe i ka blerë. Se për shembull, drejtor policie kam qenë dhe unë. Por numrin tim nuk e kam pasur asnjë nga këto të botës krimi. Mos e kem personale, jo, Prenqi. Të lutem, që sqaroj tani, në këtë kontekst, e kam fjalën, nuk e kam vetëm për rastin e Ervis Martinit, e kam për të gjithë të tjerëve. Por, normal, një familje, për hirë zvërtetës patriotike, sepse tani, i ndodhi Ervis Martinit, edhe familja Martinaj vjen nga zona e Plavës dhe Gucis, që ka luftuar në procesin e delimitacionit e demarkacionit kufive dhe tani askush zoti Prenqi nuk e ka kundërshtuar këtë fakt. Po, kjo ka një gjë. Ne sot jemi përpara një personazhi të zhdukur. Un kam një mendim. Ishte në kërkim. Un kam një mendim. Po. Dhe një seri e ngjarje të rënda 13 të vranë grupin e tij. Këtë dua të diskutojmë. Kemi një djalë të inkriminuar për një familje shumë të mirë, i cili është inkriminuar pasi është dobë. Pas jo pra amnisti. Jo pra amnisti, që është inkriminuar pikërisht nga presionet që i ka bërë shteti edhe problematikat që i ka krijuar shteti që atëherë kur deshin ti shkelin makineritë e Porsa Blera me traktor. E dim gjithë në këtë punë. Që jashi, por un gjikoj këtë. Un për të dëshirës time, e kam pranuar 50-50. Edhe për shkak të profesionit, sepse në profesionin tonë të oficerit policisë dhe në prokurori, për sa kohë nuk ka një kufom dhe një gjurmë të pakontestueshme që flet për vrasje, nuk mund ta konsideroj të vrarë dhe zhdukur. Më kuptoni drejt? Po, patjetër. Në krahun tjetër, un mund t'i besoj duke patur parasysh historikun e grupeve kriminale të përplasura njëra me tjetrën, un mund të konsideroj si një person që ka arritur një pas humjes së shumë ushtarëve, ka pranuar dështimin dhe mund të ketë bërë kompromis me kundërshtarët, se përsa kohë un kam në kurriz shtetin, un pranoj armë pushimin dhe dështimin, të paktën ju mbleni të lirë. Në këtë kontekst, për një pakt mes kundërshtarëve dhe Ervis Martinit, për një zhdukje të mund të pranojë skenim të ngjarjes. Dhe ai një skenim dhe ai sot mund të jetë i lirë, edhe për krah një pakti me palën tjetër dhe normalisht për t'u harruar, për t'u larguar nga bota e përplasjes dhe e grupeve rivale. Ose ka policia një pistë të tillë? Unë e mendoj. Kalojmë më pas tek
Unë nuk ndaj këtë mendim, sepse agresion, nëse mund të themi kështu, i kundështarve të Ervis Martinajt gjatë kohëve të fundit, ka qenë kaq i ashpër, sa që ta mendoj se... E mbaruan punën, në një ditë, e gjveshen. Në një ditë të bukur, ati ti thonë që dakord ti largohu, nuk kemë punë në biznesin apo në influencën e grupeve kriminale dhe ta lënë të lirë. Më duket në probabilitet shumë e ulët si mundësi. Pasi kishte humbur gjithë ushtarët. Ndoshta më shumë do të mendoja se ai mund ta ketin skenuar që një zhdukje të tij, por jo duke marrë edhe miratime po themi të palës kundërshtare, pasi me këto të agjente më parë, për sa kohë që Ervis Martinaj kishte konflikte të paktën me tre grupe. Mos harrojmë se kishte negociata domand gjatë gjithë kohës që nga vrasja në fushë krujë dhe vrasja në Do të vim për rastin e Milotit. Sa aty do kalon, nga që më duhet të shkojmë në universitet. Që nga rasti i vrasjes në Fushkruj dhe pastaj në Milot, kishte negociata dhe koha do ta provoj, unë një nga versionet që të paktën edhe nga bisedat që kam bërë me personazhe që kanë njohuri mbi këtë, domethënë del që nuk them që vetë Vis Martini ka shkuar dhe ule ka bërë biseda. E kupton? Po do thoja këtë, pastaj shlidhje ka. Nuk e kisha thonë këtë aspekt. Por njifën këto lloj marrveshësh për shkak sepse në fund të fundit ai kishte humbur gjithçka, kishte humbur djalin e Gjagjajt, kishte humbur krahun e djathtë të majtin edhe të qendrës edhe gjithçka. Kishte humbur skuadrën. Kishte humbur komplet skuadrën, kishte humbur në Kodër Kamz një mik tjetër të ngushtë e shumë të tjerë që mos i numërojmë tani sepse lëndojmë me familjet dhe un e konsideroj si version për faktin se nëse do ishte vetëm varianti i kapjes, rëmbimit, pushkatimit, vrasjes dhe zhdukjes, një gjurëm do të gjendej. Të pakten policia dhe prokuroria që me tepër kemi patur dhe dy betime edhe nga ish drejtori, edhe nga drejtori i ri, që ne në një kohë jemi në rrugën e mbarë dhe në një kohë shumë të shkurtër, ma dje një herë u tha, pas dy ditëve do dalim në grupin parlamentar edhe në parlament dhe raportet, por nuk u bë asgjë. Zoti Prenqi, do kaloj shkurtimisht Ferati tek atentati i Milotit. Është folur shumë për Ylli Brahjan, i kanë mbjetuar në fakt dy atentateve, më i fundit është ai i Korrikut të këtij viti. A më thua pak për publikun, çfarë në vetvete mbart ky personazh? Pse konsideroi krahu i djathtë i Ervis Martinajt, a ka folur ai për hetuesit, a është ai në një farë mënyre kutia e Pandorës nga të mbetur gjallë nga grupi Ervis Martinaj që mund të hedhë dritë mbi ngjarje të tjera? Po, shkurtimisht sepse do kemi në pjesën e dytë më pas për shkak të patjetër që është një personazh që ka shumë informacion mbi të gjithë veprimtarinë e Ervis Martinaj. Kam përshtypjen që nuk është në kushtet që të mendoj që të bashkunoj me grupin e dimor, por sa kohë që ai ka qenë vetë pjesë të gjithë agresionit apo skuadrës së pushkatimit që ju vu pas Ervis Martinajt bashkë dhe shokëve të tij. Ai ka shpëtuar edhe një atentat, në fakt me një motomjet në qendër të Milotit në vitin 2021, ku një skuter i cili sipas hetimeve pati dyshime atëherë udhtoi nga Tirana me skafandra dy personazhe pra me mbi motomjet udhthuan nga Tirana për ta ekzekutuar, por nuk arritën ta kryenin misionin që kishin marr. Edhe ky shtetas ndjenin time nuk ka pranuar të bashkunoj me grupin hetimor, por është një nga personat më të afërt i cili mund të tregojë edhe botën e nëndeshme sa i takon lidhjeve dhe tolerimeve që ka patur Ervis Martinaj, pasi duhet bijem dakord që dakord, zoti Prenqi me drejt thot ai me ardhin e kësaj qeverie u gjend në pozitat vështira, por nga ana tjetër edhe nga kjo qeveri ka patur momente kur Ervis Martinaj duhet ta pranojmë është toleruar apo është mbyllur njëri sy, jo vetëm nga qeveria, por edhe nga organet e drejtësisë të këtij vendi, të cilat kanë patur disa herë mundësi, nuk i zura në gojë fare organet e drejtësisë. Jo, thjesht po them që pata vetëm për faktorët që kanë ndikuar. Zoti Prenqi, që masakra ish bllokut është një ngjarje e pasbardhur, është vrarë Fabian Gaça, nuk ka asnjë rritje të dëmuar. Po vetëm ajo, ngjarja e linzës, apo edhe ngjarja e linzës, kemi edhe një hetim të nisur për lojrat e fatit të evazionit fiskal e tjera me radhë. Dakor, por ngjarjet si ato që është i përfshirë Ervis Martinaj, si ngjarjet që janë kundër vënë atij, në fakt janë ngjarje që në gjitha drejtimet është toleruar. Bëra avokatin Ervis Martinaj dhe nuk e kam atë tagër. Problemi opinionit publik duhet t'i themi këtë. Ndërlidhura. Kemi ngjarje, për shembull, ne kemi ngjarje plot të tjera që nuk kanë lidhje fare me shtetin, edhe njerëzit bëjnë krime, bëjnë hakmarrje, bëjnë gjakmarrje etj. Dhe normalisht këto konsiderohen
krime shumë të rënda, normalisht edhe për shkak të parashikimit ligjor, por edhe për shkak të mbetjes së traditave dhe zakoneve kanunore për gjakmarrjet. Dhe nuk i lidhi me politikën, dhe nuk i lidhi me qeverinë. Unë kam parasysh këtu, për shembull, në çdo periudhë, unë nuk po them vetëm kjo qeveri. Edhe dje qeveria ka elemente caktuar kriminal, të cilat qytetërisht marrin mbështetje nga deputetë që kanë potenciale të larta në qeveri, apo por në këtë rast, në rastin e Vis Martinit, e din gjithë Shqipëria që presioni nuk i është bërë nga njerëz të thjeshtë Ervis Martinajt. Ervis Martinajt janë bërë presione për t'i marrë aksionet në lojërat e fatit, i është bërë nga persona të lartë të shtetit. Më qëndro këtu, zoti Prenqi, dhe shkojmë pak minuta për publicitet dhe kthehemi në pjesën e dytë të emisionit të Shënjestër. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit në Shënjestër. Do të vijojmë të flasim për atentatin e mirë organizuar të mbrëmjes së 22 korrikut 2022 ndaj Ylli Brahjas Brahimit, i cili mbeti i plagosur, ndërkohë u vra miku i tij Klisman Preqi. Emisioni në Shënjestër ka mundur të siguroj pjesë të dosjes hetimore, e cila është tërhequr tashmë nga prokuroria e posaçme, sepse i dyshuari kryesor për këtë ngjarje ka rënë në rrjetën e përgjimeve në një tjetër dosje hetimore. Por cili është ky personazh dhe lidhje ka ai edhe me atentatin tek mbikalimi i fushkrujës ndaj Brilliant Martinajt dhe dy miqve të tij? Çfarë lidh këto dy atentate me njëri tjetrin? Dhe a është ky një ushtar i përdorur nga grupet rivale apo kishte një përplasje direkte me Ervis Martinajn dhe Ylli Brahjan që njihet si krahu i tij i djathtë? Për të dhënë përgjigje këtyre pyetjeve do të ndjekim pjesën e dytë të materialit të përgatitur nga Dritan Laci. Por, kush ishin të interesuar të vrisnin Ylli Brahjan? Pse ai ishte kthyer kohë pas kohe në një tabelqitje për ata që ishin armiqtë e tij? Si kishte mundur ai të mbijetonte një tjetër atentati të mëparshëm? A kishte lidhje atentati i radhës ndaj tij me dorën e fundit që rivalet po i jepnin grupit Ervis Martinaj? Apo ky atentat ishte thjesht një llogari personale që Ylli Brahja kishte me konkurrentët e tij në bizneset e krimit? Edhe pse në vetvete, atentati ndaj tij mund të duket si një shpagim personal. Grupi hetues mendon se krismat në Ylli Brahjas ishin në vazhdim e atentateve që u ishin bërë në vitet dhe muajt e fundit grupit Ervis Martinaj. Në këtë zhvillim pistash, policia kreu fillimisht kontrollin në banesën e Roan Brahimit, alias Sidorel Prendit, në fshatin Plan të Lezhës, i cili ishte në kërkim policor edhe për ekzekutimin e Brilliant Martinaj dhe miqve të tij. Në mbikalimin e fushkrujës më 17 korrik 2022. Roan Brahimi, i cili nuk u gjet në banes as në atentatin e parë ndaj Martinaj, dhe as në atë të Ylli Brahjas. Gjetë kontrollit në banes, policia gjeti vetëm babain e tij, Gjevalin Prendi, i cili tha se nuk kishte asnjë dieni se ku ndodhej djali i tij, të paktën prej një viti. Ndërkohë që sipas tij, ata ishin në rreth krushtie me Ylli Brahjan, pasi nusja e djalit të tij e kishte njëri të afërt. Nuk kam asnjë dieni për ngjarjen e rënd. Gjithçka e mësova nga televizori. Klisman Breqin nuk e njoh fare, kurse Ylli Brahimin e njoh pasi kam lidhje miqësore. Kjo pasi nusja e djalit tim, Roan Brahimi, si Dorela Prendi, është kushërir e afërt e Ylli Brahimit. Me sa di unë babajnë e nusës e djali tim, Ylli e ka djalë Gjagjaj. Djali im, Roan Brahimi, ndodhet jashtë shtetit, se në cilin shtet nuk e di, pasi nuk kam asnjë komunikim me të prej kohësh, prej më tepër se një vit. Nuk i kam as numër telefoni dhe as një adres në rrjetet sociale. Gjovalin Prendi tha mëtej se nuk ishte ndonjë informacion që djali i tij të kishte probleme me Ylli Brahjan. A i vazhdon të vlerësonte se kishte marrëdhënie të mira me familjen e shënjestrës së atentatit. Nuk kam asnjë dieni që djali im të ketë pasur apo ka konflikte me Ylli Brahimin dhe njerëzit e tij. Marrëdhëniet e mia me miqt janë normale dhe korrekte, ashtu kanë qenë gjithmonë dhe do të jenë. Lidhur me ngjarjen e ndodhur, dua të them se më ka ardhur shumë keq pasi i kam miq shtëpie. Por pse grupi hetues po investohej kaq shumë në emrin e Roan Brahimit, si një nga personat më të mundshëm të dyshuar për atentatin ndaj Ylli Brahjas,
dhe miku të tij tashmë të ndjer. Klisman Preçit. Sipas dokumenteve sekrete të policisë, gjithçka thuhet se lind pas një konflikti që Rohan Brahimi kishte me Ylli Brajan. Ku ky fundit, sipas dokumenteve të prokurorisë, mendohet se e ka çuar Rohan Brahimin në një nga bazat ku ishin Ervis Martinaj dhe njerëzit e tij të besuar. Bazë që ndodhet në afërsi të Fush Kuqes, ku mendohet se Rohan Brahimi është dhunuar në mënyrë barbare. E gjithë kjo për borxhet që lidheshin me lojrat e fatit. Medaljen e tij gjallë nga aty. Ai thuhet se ka paralajmëruar Ylli Brajan se nuk t'ia falte kurrë atë që i kishte bërë. Por a është ky motivi vërtet i atentatit ndaj Ylli Brajas? Mbrëmjen e 22 korikut 2022 në qendër të Milotit. Ajo që dihet është se grupi hetues nuk u ndal vetëm te emri Rohan Brahimit. Krahas banesës së tij, policia ushtroi kontrole edhe në disa banesa të tjera. Në ato të Izmir Selit, në fshatin Zhej të Kurbinit, atë të Ervis Kuqit, në qytetin e Milotit në Kurbin, si dhe në banesën e Alfred Rakaj Petokut. Ku çuditërisht, në këto banesa, nuk u gjet asnjë prej tyre, por vetëm të afër, të cilët nuk kishin dijeni se ku ishin familjarët e tyre në kërkim nga policia. Ndërkohë që policia ndërtoi për këta persona profilet kriminale, si persona të dyshuar, që mund të kishin lidhje me ngjarjen. Ndërsa pyetja e familjarëve të Ylli Brajas dhe përgjimet e tyre nuk dhan asnjë rezultat dhe nuk e ndihmuan hetimin. Por siç e tham edhe më herët, ky nuk ishte atentati i parë që i bëhej Ylli Brajas. Më 12 janar 2021, ai do të ishte prej një tjetër atentati. A ishte duke ecur në trotuar në shoqërinë e dy personave të tjerë, ku në drejtim të tij u qëllua 15 herë me armë zjarri dhe një motor Suzuki në ecje sipër. Sikurse shihet edhe në këto pamje. Atentat ku mbeti i plagosur rënd. Po që duket se Ylli Braja është ambientuar mirë me plumbat, ku për fat mundi t'ja hedh plagëve që mori. Edhe ky atentat ndaj 46 vjeçarit mbetet i pazbardhur, po ashtu mbetet pa autor edhe një atentat i mëparshëm ndaj viktimës Klisman Preçi. Teksa ky i fundit u qellua nga një automjet në ecje bashkë me kushuririn e tij. Por të kthyer tek e shkuara e Ylli Brajas, ai njihej si një person me rekorde në fushën e narkotikëve dhe i skeduar në çështjet e lojrave të fatit. Përpara se të mbijetonte atentateve të mirë organizuara, ai ishte shfaqur në dy herë te prokurorisë për të marrë në pyetje në lidhje me ekzekutimin në qendër të Laçit të ish policit dhe biznesmenit Xhelal Reçi. Ngjarje e ndodhur mëngjesin e 1 nëntorit 2021, autorët e të cilës ende nuk janë identifikuar, pavarësisht dyshimeve që ranë mbi pjesëtar të fisit Martinaj. Ndërsa Rohan Brahimi vazhdon të jetë i dyshuari kryesor për atentatin ndaj Ylli Brajas dhe miku të tij të vrarë Klisman Preçi. Rohan Brahimi, që dyshohet edhe për masakrën e trefishtë në mbikalimin e Pushkrujës, ndaj Brilant Martinaj dhe miqve të tij. Por që policia nuk di të thotë se ku është vendodhja e tij. Ndërsa Brahimi njihet si shok i ngushtë me Ramazan Rajën, nipin e deputetit socialist Rahman Raja, i cili ka hequr çdo autorsi nga vetja. Ky i fundit u shoqërua në polici, çka solli reagimin e ashpër të babait të tij, Xhelal Raja, i cili nuk hezitoi të kërcënonte edhe zyrtarët e policisë. Zoti Ballbati i bëi thirrje publike. Rrogën që merr në dorës, kujdes se ka për ngelën fytë. Boj e zbet rogë si merë në shtetë. A i zotëria, pëse është të retor, policie kriminale, a i zotë a kthej personale me mu, a i do të boj punë në shtetit. Po, teksa atentatin dhe Ylli Brajas dhe vrasje së miku të ti,
Klisman Preçi. Është marrë në duar nga SPAK. Burimet thonë se autorët ranë në grackën e përgjimeve në një çështje tjetër hetimore. Për zhdukjen e Ervis Martinaj dhe masakrën e Fushkrujës me tre viktima, Prokuroria e posaçme ende nuk ka marrë asnjë hap. Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër. Zoti Prenqi, ju e njihni mirë në fakt zonën e Veriut dhe përgjithsisht edhe pjesën e Milotit. A mund të më jepni një identikit se kush është Ylli Brahimi ose Brahja? Dhe çlidhje kishte ai me Ervis Martinaj? Sa ngushtë ishin ata me njëri tjetrin? I lini vetëm çështje të krimit apo dhe interesa financiare? Personalisht nuk e kam njohur si person të botës së krimit, por nëpërmjet veprimtarive të tyre domthon kam lexuar, kam studiuar, kam di që ka qenë shumë i implikuar në veprimtaritë kriminale. Është konsideruar si krau i djath. Tani nuk dihet se kush është krau i djath e kush është i majtë, a kupton, por ka qenë një nga krahët e fuqishëm të Ervis Martinajt. Normalisht përplasja midis disa grupeve të fuqishme, se tani nuk mund të themi më midis dy kundërshtarëve. Është shkon problemi si puna e hakleve dhe e të tropojës dhe e hakve të Fushkrujës, që pasi e zgjerur vëmëndarin kriminale dhe përplasjet, nuk i dihi se nga i vjen, nga kush kundështar i vjen. Edhe në këtë rast, tani kemi të bëjmë me disa grupe të caktuar dhe shumë të rrezikshme që normalisht filluan që të godasin krahët e Vis Martinit. Deri sa ngjarja e Fushkrujës ishte një goditje shumë e fortë, pa llogaritur ngjarjet e më përparshme, dhe ajo e Milotit pastaj ishte edhe goditja finale, fundi i krave të fortë të Vis Martinit. Në këto kushte, Zoti Prenqi, kur ju thoni pa ju ndërprerë, ju kërkoj ndjesë. Kur ju thoni që ishte një personazh ose ju e njihni si një personazh të përfshirë në botën e krimit, si e shpjegoni nga ana tjetër, ndaj Ylli Brahjas nuk kishte për shembull akuza zyrtare? E kam trajtuar në një emision përsëri këtu në studion tuaj, por në katë parë, zonja Lala, edhe në disa studio tjera, që policia e shtetit për çudi, sidomos me grupet e strukturuara kriminale, dhe që kanë rivalitet ndaj njëra tjetrës, ndaj dhe unë kam pak shpresë për të zbuluar këto ngjarje, për faktin sepse policia e shtetit asnjëherë edhe strukturën që e ka për këtë punë nuk e vuri në eficiencë. E kam cilësuar që 80% e vrasjeve të vitit 2022 janë në formën e atentateve, mos gabohem, me 36 ose tani kanë shku 41 viktima në formën e atentatit, dhe qytetërisht policia e shtetit nuk i ka investiguar asnjë nga protagonistët e grupeve kriminale, dhe qytetërisht ndërkohë që punonjësit e policisë shërbenin në interes të krerëve të kapubandave dhe me dijenin e drejtuesve të policisë, siç është rasti i Jeton Lamajt, se Jeton Lama nuk mund të shkonte prapa Vis Martinit pa e ditur komandanti i vet se merrte rrogën polici. Asnjë ditë nuk i mungon rroga në policinë të shtetit këtij personi. Po si mundet pa dijeni? Pra në këtë kontekst, unë jo për të fajsuar, sepse unë buroj nga ajo organizatë, jam rritur në atë organizatë. Me vjen keq ta kritikoj dhe ta ofendoj atë organizatë, por grupet caktuar, personazhet caktuar në policinë e shtetit, të shitur të grupet kriminale, ju kanë shërbyer më së miri grupit dhe kriminale, dhe s'është bërë detyra për të mbikëqyrur, jo vetëm në veprimtarinë e tyre kriminale, por po ta kishin seriozisht tre grupe ose katër grupe kriminale nga një drejtori e posaçme e luftës kundër krimit, mund të ishin mbikëqyrur edhe kur han bukë, edhe çfarë kanë në shtëpi, po nuk kanë dashur. Ndaj nga që nuk kanë dashur, nuk kanë mundur të parandalojnë asnjë nga aktet kriminale të ndërmarra kundër njëri tjetrit. Dhe të gjitha janë shoqëruar me pasoja të rënda, duke filluar nga 1, 2 deri në 3 deri në 4 persona të vdekur në një vend ngjarje. Çfarë ndodh këtu? Fal se nuk do. Po patjetër, jo, dua të ndryhysh. Ideja është që si ka mundësi, sepse Toyota paktën na është bërë me dije që ka qenë një automjet i blinduar me targa të huaj të Shkupit, lëviz lirshëm në Milot, kur pra automjetet blinduara duhet një dokumentacion i posaçëm.
Ky automjet, si pas burimeve policore, është par edhe në ceremoninë e varrimit të të ndjerit Belant Martinaj. Dyshohet që ky automjet është përdorur edhe nga Ervis Martinaj, pra dalin tek pjesa që për policinë lokale, individ të tillë as nuk kanë patur më të voglin shqetësim. Tani për dalë tek çështja madhore, çfarë ka ndodhur me Ervis Martinaj dhe me krahun e tij të djathtë Yli Brahaj, sot ka edhe një mënyrë tjetër që nuk e di nëse e ka përdorur policia apo jo, të shkohet dhe të ndiqet kush po i menaxhon sot bastet, vremdarinë e Ervis Martinajt në botën e basteve sportive. Sepse ne vërtet sot lotaritë sportive janë shpallur të palishme, sepse duhet kalojnë parlament, pra ka një iniciativë nga qeveria, por aktualisht janë të palishme, por janë më të fuqishme se kur. Është luhet ose jemi edhe në kampionat botëror, luhet më shumë se kur. Kush po i menaxhon pikat e Ervis Martinajt apo shkon policia në këtë pjesë për të parë se kush po menaxhon, sepse një person do i menaxhoj apo disa persona. Dhe kjo mund të jetë një pikë që mund dalim tek pista juaj pastaj zoti Premçi, që ai mund bëhet dikur, diku i gjallë. Po pse mendon ti? Zoti Premçi, ju lutem vetëm një reagim, reagon Roan Brahimi, që si pas të gjithë dokumentacioni dhe dosjes hetimore që disponon emisioni në Shënjestër, rezulton që babai i ti është marrë në pyetje, është kontrolluar banesa, shpallur në kërkim policor në lidhje me ngjarjen, megjithatë, për hir të transparencës dhe profesionalizmit, emisioni në Shënjestër do të jap hapësirë edhe reagimit të tij. Ai thotë që media prej kohësh po hedh balt mbi të dhe mbi familjen e tij, personi për cilin po flitet, pra Ylli Brahimi, është djali gjagjajt të bashortes të Rohan Brahimit, dhe ky thot është një fakt që anashkalohet, në fakt është përmendur në dëshminë e babai dhe dëshmia është deklaruar e plot në emisionin në Shënjestër. Është pyetur nga emisioni në Shënjestër nëse ka dhënë shpjegime në polici në lidhje me atentatin e Milotit, por edhe për ngjarjen tek mbi kalimi fushkrujës, dhe Roan Brahimi përgjigjet si më poshtë. Unë kam vite që jetoj jashtë dhe do t'jap shpjegime kur vi në Shqipëri, s'kam asnjë arsye të nxitoj për t'i shërbyer kazanit mediatik. Në fakt, bërë mirë zoti Brahimi, përsa kohë është i skeduar nga policia të shpjegoj ngjarjet, emisioni në Shënjestër është i hapur për të zgjuar edhe versionin e Roan Brahimit. E ka, sapo e transmetuam zoti Prenqit të gjithë reagimin e ti. Zonja Lala, e përshëndesim dhe i kërkojmë edhe ndjes për trazimin që i kemi bërë, kushririt të Ylli Brahjas Brahimi. Problemi që ndronë që ne nuk thamë se... Në fakt, zoti Prenqi, si pas emisionit në Shënjestër dhe dokumentacionit që emisionit disponon, Rohan Brahimi është duke u hetuar nga spaksi i dyshuari kryesor për ngjarjen, dhe këtë nuk e themi ne, por e thonë institucionet shqiptare. Po, ka një problem. Shtu që nëse... Ka një problem. Po, pa tjetër. Ne këtu në këtë emision, nuk po e trajtojmë as Rohan Brahimin dhe as Ylli Brahjan apo Brahimin, nuk po i trajtojmë si krahu i djathtë apo i majtë i Klodiana Lales, apo i Eni Ferratit, apo i Shimsi Prenqit. Fakti që ata janë survejuar, janë goditur, janë vrarë dhe plagosur, me qëllime hakmarje nga grupet caktuar kriminale, me të cilat kanë patur përplasje, kjo të regon që dikush e din veprimtarinë e tyre, për mirë dhe për keqë. Në këtë kontekst, askush nuk ka pse të lëndohet. Nuk kemi pse japim shpjegim askujt nuk ka pse të lëndohet, nuk ka pse të lëndohet. Dhe fësuarit e mi janë gjithka është e bazuar në dokumenta dhe në veprime hetimore, që që te kalujmë këtë pjesë, nëse ka shpjegime për të dhënë, është i hapur të telefonojmë të emisionin në Shënjestër. Ne jemi këtu për të shërbyer opinionit publik dhe për të trajtuar ngjarje siç kemi bërë gjithmonë. Në fakt, unë e kam thënë, dhe do të vazhdoj ta them, pasiviteti i strukturave të policisë qendrore dhe lokale, pasi e kam treguar si është e mundur që në trekanshin e Bërmudhës, po duke e kaluar Bërmudhën pak më tutje, Elbasan, Tiran, Durrës, Lezh, pra Milot, Laç, ati, po duke thënë si edhe Fushkruj, ky rajon që po të kalosh, i ta tamam i takon trekansh, po unë mora dhe nga një pikë të mesit të brirëve të trekanshit, rekrutohen
ushtar, vrasës me pagesë, bëhen stërvitje natën dhe ditën në poligone, në për laguna, në për vendet të fshehura, dhe stërviten dhe rekrutohen madje edhe fëmijë të moshave 14-15 vjeç. Të lutem. Po, patjetër. Të lutem. Po sepse kam pyetje zoti Preqi. Po, çse ke pyetje, po unë ta shpjegoj. Okay, shpjegoj. Dhe mua nuk më shqetëson fakti dhe fati i ndokujt që është i zhytur në vëmendari kriminale. Mua më shqetëson fakti se po bëhet e udhës që në Shqipëri po rekrutohen fëmijë që s'kan buk, edhe po përdoren për t'la makinat e për t'i shpërblyer me lek, derisa i rrisin, i kthejnë në vrasës me pagesë, dhe pastaj të gjithë kthehemi dhe lëndon shoqëria përse kjo plagë. Po përse kjo plagë, sepse organizatat kriminale nuk mund të mbijetojnë, po që se nuk sigurojnë vazhdimësinë e rekrutimit të ushtarëve të rinj për t'i përdorur për vrasës me pagesë. Në këtë kontekst, unë e kam dhënë alarmin jo një herë, por disa herë, me daljen në sken të krimit në formën e atentateve të organizuar nga grupet e strukturuar kriminal. Policia e shtetit nuk do të qëndroj me format strikte të organizimit, po duhet të rik formatoj organizatën, duke krijuar strukturat të posaçme, për mbikëqyrjen jo të gjithë territorit, si që thot kryeministri i Shqipërisë dhe ministrat, që thonë ne zotrojmë kontrollin e territorit të gjithë Shqipërisë, po e zotrojmë në interes të grupeve kriminale. Unë them në interes të luftës kundër grupeve kriminale. Pra, thënia ime ndryshon me atë moton e kryeministrit dhe të ministrit brendshëm. Unë them ta kontrollojmë territorin në interes të komunitetit për të luftuar grupet kriminale, për të mos e patur terrenin të rrezikshëm. Në këtë kontekst, nëse do ketë një strukturë për Tiranën, për Elbasanin, për Lezhën, për Shkodrën dhe Tiranën dhe Durrësin, unë do t'ju thoja që suksesi, më falni, do t'jetë më së i arryer në kuptimin e treguzve të policisë, sidomos në luftën kundër grupeve të strukturuar kriminale. Sepse të mendojmë ne që organizatat kriminale ose grupet kriminale që janë kundërshtare të Vismartinit, që brenda 10 ditëve apo 20 ditëve apo 30 ditëve i vrasin 6 veta, apo i vrasin 5 dhe i plagosin 1, apo i zhdukin dhe 1 të 7, doman, është arenë lufte, dhe unë këtë nuk mund të pranoj. Dhe prandaj po e trajtojmë në këtë emision. Pra, do të kaloj pak te zoti Ferati, se më duket se i kemi ngrënë gjithë kohën e mundshme. I kërkoj Ferati, jo, Ferati. Ferat. Unë e kam shqetësim funksionaliteti, nuk e kam shqetësim. Roan Brahimi vjen të shkruaj, unë do të nxjerr pas pak një dokument që tregon të paktën për tek ngjarjen pikërimit të fushkrujës. Është me dokument zyrtar me siglën sekret që është kërkuar të pyete gjithashtu edhe tek ngjarjen mbikalimit tek Miloti, më falni. Tani ideja është kjo. Në këndvështrimin tuaj, duke qënë të njëtët personaje, thuajse tek të gjitha ngjarjet, pra në momentin që ka patur goditje ndaj personajeve dhe njërzve të Ervis Martinaj, dali në skenë të njëtët personaje. Tek mbikalimi fushkrujës, kur vra Brilant Martinaj, njëri nga personat e skeduar dhe që u shpallën kërkim policor, ishte Ruan Brahimi. Ishte Ramazan Raja e të tjerë me radhë, ne i kemi bërë publik, po përmend këto dy emra me qënë se lidhen dhe me ngjarjen e dytë. Po ashtu edhe tek atentati Milotit, është shpallur në kërkim policor dhe besoj tashmë ka rënë nga kërkimi Roan Brahimi. Në këndvështrimin tuaj, përveç se ju do të më flisni pak se kush është ky personazh, a duhet që s'pak ti hetoj në një të vetë me këto ngjarje sepse duke qenë të ndara në prokurori të ndryshme në institucione të ndryshme, nuk do të lidhen dot fiet me njëra tjetrën? Patjetër që duhet të bashkohen, për sa kohë vetë ngjarjet kanë lidhje organike, por edhe të situatave operative që policia i disponon dhe patjetër që me që kanë një objekt, koheton, po patjetër që kanë një objekt dhe gjithë personazhet përsa kohë ndërlidhen, patjetër që duhet ishin në një çështje. Sigurisht që ngjarja e Milotit është ngjarje e palajmëruar që pritej, patjetër duhet të ishte punuar më shumë sa i takon parandalimit. Klisman Preqi, i cili gjithashtu mbeti viktimi ishte që njësër e një tjetë atentati pa ko më parë. Po në këtë zonë, pra të gjithë tonë gjarje, janë të ndërlidhura dhe pa tjetër, spaku është i vonuar në rrasë se nuk i ka bashkuar apo të ketë bashkunime me prokurorinë e Kurbinit që po e tonë këtë rrasë. Pare su tha që s'ka si veprim.
Jo, në fakt nuk kam. Ne dim Ferati që ngjarjet janë të shpërndara në prokurorinë e rrethëve. Vetëm ngjarja e Ylli Ibrahimit është tërheqë, pra Brahja, sepse ka 12 emra, është tërhequr nga prokuroria posaçme për shkak se është bashkëlidhur me një dosje tjetër. Por kjo mund të jetë një indicie e cila mund t'i bashkojë të gjitha apo jo? Kjo është pra pyetja që po shtroj. Nëse regjia ka gati dokumentin i cili provon që Roan Ibrahim është shpallur në kërkim policor në lidhje me ngjarjen tek për pak minuta. Dakor, atëherë Ferati i vijojmë së bashku sepse dua realisht ta mbyllim. Na dalin në fakt gjitha dosjet hetimore, personazhet, njohur botës krimit, por edhe me lidhje politike. Dua t'i kthehem prap Ramazan Rajës. Si e keni lexuar ju deklaratën e babait të tij, i cili në fakt në disa fjali pati një gjuhë, nëse mund ta them kështu, nuk e di nëse do të jem korrekte, kërcënuese ndaj zyrtarëve të policisë. E pati ju si një formë presioni apo ka realisht zyrtar policie të inkriminuar që i kanë shërbyer krimit dhe në këtë mënyrë krimi i mban peng? Është shumë e rëndë fakt që të anatemohen drejtues të lartë të policisë, të flitet për parat dhëna publikisht dhe kur patjetër një individ të akuzon ai ndoshta ka dhe atë sigurinë që ka prova për këtë gjë. Është shumë e rëndë. Ajo deklaratë nuk ka qenë për t'u kapërdir, nëse mund ta themi kështu. Jo, po ti referohesh në ngjarjes në komisariatin e Fushkrujës. Po patjetër, pra. Nuk është rand. Janë të akumuluara, zoti Premçi. Prandaj vim në këtë situatë sepse me sa duket individ caktuar të kësaj zone kanë edhe mbështetje politike dhe ngjarja që ju përmendët, patjetër që është një indicie. Jo, e ka akuzuar oficeri i policisë drejt për drejtë kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për ndërhyrje. Oficeri që ka marrë azil madje. Po pra, pikërisht. Do të linjam dhe unë. Po s'do të heshtim, po këtu pra është zona filla. Zona filla, dakord, jam shumë dakord. Zona filla. Gjithashtu Ramazan Raja ka qenë akuzuar nga policia lokale për një tjetër ngjarje. Pra, nëse mbani mend historinë tek ajo bilardo ku disa persona hyn të armatosur. Shumë mirë që e ka zgjidhur me drejtësinë këtë episod, por fakti që ty të kërkohet nga policia të shërohesh, edhe pse ti mund të kesh automjete luksoze të tjera, kjo nuk bën as pak superior ndaj forcave të rendit. Janë deklarata të cilat tregojnë qartë për favorizimin që kanë patur dhe tashmë jemi në situatën ku këta personazhe arrin dhe kërcënojnë drejtuesit më të lartë policisë. Është një frymë e cila nuk duhet shkohet në këtë drejtim sepse është shumë e rëndë dhe unë nuk e di se si ka kaluar me kaq pak heshtje kjo deklaratë. E shikojmë, zoti Prenqi, ju kërkojmë ndjesë, e shikojmë dokumentin, ky është dokumenti në fakt që tregon që Roan Ibrahimi ka qenë në kërkim policor për masakrën tek mbikalimi Fushkrujës, ndërkohë që në kërkim policor si persona që kanë ndjeni për këtë ngjarje, të cilët disa prej cilëve në fakt kanë dëshmuar, është Fation Murati, Gentian Reqi, i kemi deklaruar edhe në misionin e parë në shënjestër për këtë sezon, Roan Ibrahimi ose Prendi, Ramazan Raja, Alessio Dobrozi dhe Endrit Dokle, të cilët, disa prej cilve në informacionin që emisioni në shënjestër disponon e kanë dhënë dëshminë e tyre, ndërkohë që Roan Ibrahimi ende nuk është pyetur jo vetëm për këtë ngjarje, por edhe atë për cilën dyshohet zyrtarisht nga SPAK për atentatin në Milot ndaj Ylli Brahjas, ku mbeti i vrarë Klisman Prenqi. Më duhet të shkëputem, në fakt jam minutat e fundit zoti Prenqi Ferati nga një fjali për një... Unë i qëndroj faktit që drejtuesit e policisë në qarqe duhet tashmë me minuta, duhet të japin dorëheqje mos punojnë në polici, ose duhet të deklarohen të depolitizuar dhe të mos marrin urdhra nga drejtuesit politik të qeverive në qarqe, të qeverisë në qarqe, për faktin se po ta shikoni, vjen nga vjen puna, sillet si sillet dhe populli flet se i kemi bler drejtuesit e policisë, ndërkohë që pak ditë më parë një tërmet nga ata, jo nga ata të votave, po nga ata të krimit, plasi në Elbasan për zhdukjen e provave të regjistrimit të përgjimeve të disa telefonave, ku përfshishen dhe deputet shumë të rëndësishëm, atje kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndërkohë që ngjarja e Fushkrujës flet për të njëjtën gjë, për ndërhyrje, për lirim direkt nga dhomat, nga të shoqëruarit. Dhe oficeri policisë i kërcënuar ka marrë azilin. Në këtë kontekst, nëse policia inkriminohet me mbështetjen e politikës, një ditë të bukur kjo do të shkrehet dhe gjithçka do të dalë në shesh. Për çështjen kryesore, pra të Ervis Martinet, është një çështje që do na marr shumë kohë në rast se
nuk do të ketë një vullnet i cili me sa duket po mungon. Nuk mund të vazhdohet me deklarata, jemi në rrugë të mbarë dhe do të zbardhim. Afati i kryeministrit skadoi, duhet mbajë dikush përgjegjësi për mos përmbushjen e kësaj porosie, megjithëse zoti i Premçi bëri një ekspertizë të asaj çfarë tha kryeministri, ndaj unë pyeta nëse kryeministri është person i cili nuk është interesuar për të varur autor. Vetëm të lutem, sa herë kanë vënë afataj me 100 ditësha. Kriminaliteti nuk luftohet me 100 ditësha, as me 200 ditësha. Tu bëjmë dakord. Në mënyrë kategorike. Lufta kundër kriminalitetit duhet të jetë permanente. Orë pasore, minut pas minute, me ekspert, me investigues korrekt, me polici të rekrutuar nga ajo racë që e dor shtetin, jo nga raca që nuk e dor shtetin, kuptoni drejt, raca ju kërkoi ndjes për përdorimin e fjalës racë. Shiko, shumë shtetet huaja e kanë parim, e kanë kriter, po nuk ke në familje tre breza, oficer policie, nuk mund të shkosh në shkollë për oficer policie. Pra, sepse, zotë Prenqi, ju po vini, se jam në 30 sekundat e fundit, po vini theksin të parandalimi, apo jo? Unë ve theksin të ngritja e strukturave pastrimi dhe policis? Kompletimi i strukturë, pastrimi radikal i policis nga rekrutimet e bërën kundërshtim me ligjin të favorizuar nga politika, me qëllim që të ndërtojmë një polici serioze, konform ligjit të ndershme dhe të përkushtuar për ti udhuruar komunitetit dhe popullit shqiptar rendë dhe siguri publike. Faleminderit Shemsi Prenqi, faleminderit Enis Ferati nga Euronews Albania, të nderuar televizionistë, ky është emisioni Në Shënjestër për këtë mbrëmje. Shihemi të mërkurën e ardhshme në orën 19:30. Deri atëherë, natë e mirë dhe mirupafshim.